A ta kotori, çfarë do ke bërë kështu? Ti je me vonesë, ti e di këto. Ti thënë se do të vish me mua mbas shkolla. E di, e kuptova, në rregull. Wow, kjo është e mrekullueshme. Pra, ky është klubi gjimnastikës, ha? Është një klub i mrekullueshëm, i cili ka shumë atletik me ëndra të mëdha. Sasha, ah, Kotori, erdhëm që të t'inkurajonim, ashtu si shpremtuam. Faleminderit shumë. Turnamenti do të fillojë së shpejti, apo jo? Me padyshim që ti do të fitosh. Epo, ata janë shumë të talentuar. Dhe normalisht që ti nuk ke shanse të matësh me ta. Çfarë? Mjafton me kaq. Hey, Daiki. Por kjo nuk është... Shiko mirë rrugën kur ecën herës tjetër, kuptove? Çfarë? Çfarë the ti? Mos më fol mua në atë lloj mënyre. Pse ke ndonjë problem ti? Daiki, ndalo tani. Çfarë do të bëhet me stërvitjen? Mbyll gojën. Un thjesht erdha këtu për të hequr dorën nga turnamenti. Çfarë problemi ka i djalë? Ai është Daiki Kimura-kun dhe është i preferuari i klubit. Pra për këtë djalin e ke fjalën? Po, dhe gjatë praktikës që bëri para disa kohëve. Të gjithë sytë janë konstant për Daiki Kimura. Nëse ai pushton klubin sot, ai ka për të fituar turnamentin. Dhe ja ku janë në rezultatet. O jo! Ai humbi balancë dhe raposht. Tani, Daiki Kimura ka humbur lojën ti në kampionat. Gjatë herë, ai nuk do më që të stërvitet dhe nuk do që të kthehet në klub. Dhe në një moment mendova se ai erdhi për një rikthim. Po mendoja nëse Daiki e ka lënë me të vërtet klubin e gjimnastikës. Ha? Daiki është ai? Hey, Daiki! Ti e aji që të takova më parë. Unë jam Yuma Tsukumu, për mund të më therrasë është thjesht Yuma. Dhe, çfarë do ti? Mos vallë ke ardhë për të mbyllur sherrin e më parëshëm? Pa, parë në këtë rast ne do të dy luftojmë me këtë gjën këtu. Pra do një duel. Harroje pra. Ha? Çfarë dreqin ke? Përse po lagohesh? Çfarë? Ose ndoshta ti thjesht ke frikë se do humbësh me mua. Yuma! Mos të të rritet mendja kaq shumë. Nuk ka shanse të humb kundrejt teje. Bukur, atëherë u vendos. Ja ku po shkoj. Disku i duelit në gatishmëri. Vazhguesi i duelit në gatishmëri. Misioni i të luftimit. Lidhja u vendos. Ti luftojmë. Do ta lë ty në dorë këtë duel. Në rregull. Mirë pra, un po e filloj radhën i pari. Radha ime. Tërheq. Në rregull. Unë vendos një përbindësh fytyr poshtë. Më pas, vendos dhe tre letrat të tjera fytyr poshtë. Ai ka filluar me mbrojtje që në radhën e parë. Ai po shënon për diçka më të mirë, besoj. Ja ku po shkoj, radha ime. Tërheq. Unë tharas magjistarin ga. Shko tani, magjistari ga, sulmo për bindëshin e ti fytyr poshtë! Qfar? A i po vazhdon të sulmoj? Shfaqu tani, mbrojtësi me muskuj! 2000 pik mbrojtje! Më pas unë aktivizoj letrën e kurthit, arma në tokë! Ti ke shkaktuar 200 dëmtime ndaj kundështarit tënd për çdo letër në fushë në duart që ti ke. Tani sulmi të kthehet ty. Hë? Pra do me thën unë? Gjithsej janë 1200 pikë dëmtimi. Ai je idiot apo bën vet? Po drejton disa sulme pa asnjë pikë rezultati. Por ne ende nuk e dim derisa unë të përpiqem apo jo. Çfarë? Dua ta them. Është më mirë të përpiqesh që të dështosh sesa të kesh frikë duke mos bërë asgjë. Të kesh frikë duke mos bërë asgjë. Tani le të vazhdojmë. Unë do të vendos një letër fytyr poshtë dhe mbyll radhën time. Radha ime, unë tërheq.
një përbindësh. Dhe kjo letër pas ka 2000 piksulli në të. Nëse unë mund ta vendos për të shkatruar përbindëshin e tij, dhe më pas mbrojtësi me muskuj kur ta sulmoj direkt, unë fitoj. Unë the rast misteriozin e rrësirës. Letra e diku ku poshtë. Ndoshta ajo është një kurth kundrejt përbindëshit që do të sulmoj. Unë vendos një letër fytyrë poshtë dhe mbyll radhën. Përsa i nuk bëri përpjekje për të sulmuar? Në rregull, me qënë se ti nuk do të bësh këtë lëvizje, atër më lejo mua. Radha ime, tërheq. Unë të ras kalorë si në gënë bara. Juma, unë bi vendos me nivelin e 4 të magjistarit Gagaga dhe kalorësin nga në bara. Unë do të bëj lidhin e një system bi vendosjes me 2 përbindëshat e mi. Thërriti XYZ. Shfaqu tani, numri 39, Perandori Utopia. Një numër, a i soli numrin e ti. Përse? Ja, ku po vi, tajki. Nuk më intereson sa i fort është përbindësh i ytë. Unë kam 3 letra fytyrë poshtë në fushën time, dhe nuk do tjetë as pak e letë. Oh, dhe basë që kjo është e letë. Unë thjesht sfidoj çdo gjë. Kjo është si unë sjell lëvizjen time tek ata. Të sjell lëvizjen? Të sjellësh lëvizjen do të thotë që të mos dorëzosh kur pavarësisht se çfarë ndodh. Do të thotë një sfidë pa frikë. Një sfidë pa frikë. Unë do sjell lëvizjen time tek ty. Shko! Shkatëro çdo gjë që të del përpara. Shpresa e shpatës prerëse. Aktivizoj letrën e kurthit, cilindri magjik. Çfarë? Kjo letra anulon sulmin e përbindëshit dhe ndërkohë që ai sulm ishte drejtuar tek unë, shkon direkt si dëmtimi drejt për drejt për kundërshtarin. Leta vazhdojmë, edhe një herë, Taiki, letë dy luftojmë. Përse ti nuk e frik nga humbja? Përse ti nuk e frik nga humbja? Unë jam mirë pa marrë parësysh se ta herë mund të humbas, pasë gjithash unë adhuroj duelet, kështu që mund të sfidoj sërish, pa varësysh se ta herë mund të humbas ose të fitoj. Unë do të sjedh lëvizjen time tek ty. Do sjedh lëvizjen tek ty. Dhe unë gjithashtu adhuroj gjimnastikën pavarësisht se sa herë mund të humbas. E the bukur. Ë? Po ai kush është? Nuk mund ta besoj. A është ai një nga më të famshmit e lojrave olimpike kohë Kuchimura? Hey, kaq i mrekullueshëm është ky tipi sa thon? Taiki, isha i shqetësuar dhe erdha të të shikoja. Kohë Kuchimura. Shumë faleminderit, por tani jam në rregull. Unë do të sfidoj më shumë veta. Unë do të sjell lëvizjen time tek ata. Hey, Yuma! Do të dy luftojmë sërish ndonjë ditë. Shihemi më vonë, Yuma. Kështu që herës tjetër nuk do të humbas sërish kundra ti. Unë do të sjell lëvizjen time tek ty.